shfaqet për her të parë Blerina Gjulameti pas humbjes tragjike të vëllait. Një aksident tragjik i ndodhur në tunelin Tiranë Elbasan i ka marrë jetën vëllait 37 vjeçar të deputetes së Partisë Socialiste Blerina Gjulameti. Deputetja Blerina Gjulameti është shfaqur për her të parë publikisht pas aksidentit tragjik. Deputetja Partisë Socialiste është fotografuar në shkallët e kuvendit e veshur me të zeza në shoqërinë e kolegëve të saj. Pas fatkeqësisë së madhe, jeta vazhdon. Blerina Gjulameti sot përfaqësohet edhe një herë me kolegë për të shprehur falënderimet për gjithçka bën për respektin e të vllait. Shkruan fotografi Agim Rama.